6 javë në fermën VIP kanë zbuluar njëri pas tjetrit element të një formule risi që tashmë jo vetëm është përqafuar nga publiku, por ka vendosur një standard cilësie në televizion. Ferma VIP është kaq e bukur dhe lezeti i saj jeni të gjithë ju. Por elementët e bukur në ferm shtohen çdo ditë. Të gjithë konkurentët gjenden përballë gjykimit të publikut në një televotim që u hap mbrëmjes së hënës për më të preferuarin. Ti nervoz? Lopa! Ndërkohë, fermerët krahas punëve të përditshme janë angazhuar në sfida dhe detyra të ngarkuara nga Agai. Do lexosh fatin dilni ma ka shkuar Allahu, fat falem 50 ditë do ma lexosh ti me letra. Por rezultatet nuk kanë qenë gjithmonë të kënaqshme. Jam shumë i shqetësuar për sjelljen tuaj, mungesën e respektit dhe sjelljen tuaj ndaj të ftuarit në ferm. Kanë qenë edhe vetë konkurentët që gjatë këtyre ditëve kanë provokuar njëri tjetrin me skenar të mirëmenduar. Albano. Po ashtu nuk janë kursyer mesazhet e rëndësishme dhe vlerat njerëzore, të cilat janë shpërfaqur katërsipërisht, jo vetëm në diskutimet dhe raportet që janë ndërtuar në ferm. Sa kaq, pritshmëritë për hyrje të reja janë përforcuar. Mbetet për të parë se si do të trazohen rrethanat në fermën VIP dhe si do të jetë përballja e dy konkurrentëve më pak të votuar. O vlla, jam rob, jam punë, po hapi. Sonte në mbrëmje, duke nisur nga ora 21 në ekranin e Vision Plus, do të ndiqni spektaklin që përmbush pritshmëritë tuaja, jo vetëm argëtim, sfida të vështira, histori njerëzore, por edhe surpriza, sikurse nuk i keni menduar ndonjëherë. Kujdes me sharjet ndaj arbitrit. Arbitër, arbitër, je kampion. Mos humbisni asnjë moment nga zhvillimet në fermën VIP në dy kanale të dedikuara të platformës digjitale Tring, Ferma VIP 1 dhe Ferma VIP 2.